Grisa escultes, sfocet mi dis rughe, me vesie provocuese. Këngëtarja e njohur kosovore Grisa Behluli është njëra nga artistet që është shumë e dashur për publikun. Ajo është aktive duke sjellur projekte muzikore, por gjithashtu qëndron aktive edhe në rrjetet sociale. Ajo së fundmi ka qenë për vizitë në Istanbul të Turqisë, ku nga atje Grisa ka publikuar disa fotografi ku shfaqet superjushese. E vishur ngushtë dhe sportive, Grisa nuk heziton t'i ekspozoj linjat e saj trupore në top form. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.